Instituti Statistikave pas publikimit të rezultateve kryesore të censit për vitin 2023 ofron për publikun dhe të gjithë përdoruesit publikimin e rezultateve të dedikuara për çdo qark dhe bashkit përkatëse. Skanindel është ndalur në karakteristikat kryesore të qarkut të Tiranës për të parë se çfarë thon treguesit për përbërjen e popullsisë. Numri i popullsisë së kryeqytetit të vendit më 18 shtator të vitit 2023 vlerësohet në 758.513, nga ku 48.4% janë meshkuj dhe 51.6% janë femra. Sipas të dhënave nga totali i popullsisë rezulton se rreth 51.2% kanë status martesor, jo se e martuar. Por përveç karakteristikave kryesore, si është e përbërë popullsia e kryeqytetit. Skanindel më herët është ndalur në migrimin e brendshëm si fenomen shoqëror përmes të cilit njerëzit që vendosen nga vendi i tyre origjinës në një vend tjetër brenda të njëjtit shtet. Nga analizat e shumta shpeshherë ka rezultuar se shqiptarët janë vendosur më së shumti mes Tiranës dhe qyteteve bregdetare. Nga të dhënat e censit të vitit 2023 tani mund të bëjmë një analizë detajuar mbi karakteristikat e popullsisë banuese kryesisht sipas qarkut të lindjes. Shifrat tregojnë se nga rreth 758.000 banorë të Tiranës, rreth 97.9% kanë si vendlindje Shqipërinë dhe 2.1% kanë si vendlindje një shtet tjetër. E thënë në shifra absolute, në Tiranë banojnë 742.497 banorë me vendlindje Shqipërinë. Por si ndahet kjo shifër e personave që banojnë në kryeqytet sipas qarkut të lindjes? Nisur nga të dhënat, rreth 52.9% e kësaj shifre janë Tiranas, ose e thënë ndryshe persona të lindur në Tiranë. Rezulton se një pjesë e mirë popullsisë banuese në kryeqytetin e vendit ka si origjinë Dibrën dhe Kuksin. Rreth 8.6% është pesha e banuesve me origjinë nga Dibra, ose në vlerë absolute regjistrohet në rreth 63.000 banorë. Ndërkohë banuesit në Tiranë me origjinë nga Kuksi zënë një peshë prej 6.5% ose rreth 48.000. Koça është e treta me peshën më të lartë prej 5.2%, pasuar nga Fieri dhe Berati Elbasani. Nga ana tjetër, banuesit në Tiranë që kanë si vendlindje Lezhën kanë peshën më të ulët me 1.9% ose rreth 14.000 banues.